Se kishim ca nga tresa teknike. Ndjej privileq të marë fjalë dhe të shpreh falënderimin tim për pjesëmarrjen tuaj në Akademin Solemne për 60 vjetorin e lindjes së Akademik Feti Mehdiut. Përshëndes të gjithë mediat e pranishme. Ndjejoni edhe njëherë që t'ju përshëndes dhe për të hapur këtë Akademi, ftoj njërin nga miqtë të ngushtë Akademik Feti Mehdiut, veteranin e arsimit dhe veprimtarin e palodhur Fazli Veliun, që të përshëndes mirëseardhjen tuaj dhe t'ju dëshiroj qëndrim të këndshëm në Kërsovë. E nderuara familje e akademikut tom, ju që e rritët dhe ju që i hapët dyrët djalit tuaj, të nderuar ju që i dhatë krah në gjithë veprimtarinë akademikut tonë për të qenë në nivelin e tij të duhur, të nderuar bashkëveprimtarë të kësaj ane dhe gjithë anëve shqiptare, që i dhatë mundësinë djalit kërqëvar të jetë në mesin tuaj, bashkëveproj dhe bashkëkontriboj për shkencën, kulturën dhe atheon. Të nderuar miq, të nderuar bashkëveprimtar, të nderuar të burgosur politik shqiptar, të nderuar njerëz sakrificës të kulturës e të kombit, të gjithë ju që ju sot keni ardhur këtu për të nderuar veprimtarin tonë, shkencëtarin, dhe njëkohësisht ngallëniesin në të gjitha kohët për të ardhur këtu, në këmbët e tij, në mesin tonë, të gjithë sot, miqëllin, që të shfetojmë atë biografi, atë veprimtari, atë krijimtari të përshtatshme të Feti Mehdiut, dhe për t'i dhënë shtytje të re atij dhe Kërçovës, vendit dhe të gjithëve, për të shkuar drejt qëllimeve të larta, shkencore, adetare dhe njëkohësisht konfeksionale. Ideja për të shënuar 60 vjetorin e lindjes së akademikut tonë këtu në Berlinin e tij ka domethënie, ide dhe njëkohësisht përkrahje kohore. Kudo që ndodhen njerëzit dhe veprimtarët, kudo që veprojnë ata, ka një qëllim dhe tyre intim dhe njëkohësisht të papur e gatë që mund të përshtatet linjës, familjes dhe bashkë veprimtarëve të tyre të ditë të para. Të pa e pati edhe Feti Mehdiut që ai të ketë djatëror për sotën mesin tonë dhe për të shpallur 6 dekadë e ti të jetës dhe të vepës. Lider ka i pati i jetëven linjës pashtë në shërbim të ngjirjes permanente, të shpëllimin të vetë ngjirjes, të ditjes aty ku duhej të ishte ai dhe ku duhej
të ishim ne dhe ku duhet të ishim të arë. Ashtë aspekt e rikrok, të pamuar në i rinë, të ajte e rikdu, ata të cilët e morën këta hapë, patën edhe për kajim të. Por tohet që i përkratit, në rëpanat të me jetohen, nuk më të jetë një vedin i urë, një vedin që i takon një akademiku. Me gjitha të, kjo është e para që mbahet në këtë qovë, dhe si e tijë ka domethënien që të jetë vazhduese edhe në dekadat e ardhshme për krijuesin tonë, njëkohësisht edhe për ata të cilit ndjekin rrugën e tij dhe rrugën e të gjithë atyre që janë në anën e shkencës, në anën e kulturës, në anën e popullit, në anën e atheut. Akademiku që është këtu në mesin tonë bërë një rrugë të vështirë, në të cilin vetëm ai dhe ata që janë si ai mund të kalojnë dhe mund të gallënjejnë. Është vetë ngritje e tij, është vetë zelli i tij, është vetë përpjekje e tij për të shkuar drejt kësaj rruge. Dhe kuptohet, duke pasur gjithë gjellimin e tij dhe të atyre që janë si ai, që më në fund kjo rrugë i cila shkoi deri në Kosovë dhe kaloi edhe kufit meridian deri në Damask, duke u përkryer njëkohësisht me një titull të lartë, prej andej të kthehet poshtë në Kosovë dhe më në fund të kthehet edhe në Bellingje, në anën tonë, në Kërçovën tonë Ilirë. Fetimet ju, këta andë sot po e përjeton. Ashtë njëra nga andrat e shumë mërgjimtarëve tanë. I themi mërgjimtarë sepse këtu në Berlinjën e ti asnjëherë nuk që i qetë. Ai që i përndjekur dhe në përndjekjen e ti pati edhe vështërsi, veprimi dhe kthimi, e cila vjen me radhë ashtë ajo që qetë, ashtë dhe do tjetë. Ai cili e ndryshoj vetë e rinjën si të matë të mitrash në nivel e edukë. Ashtu, si që ai në punë të i tha atë, të cilin ai bandjerit i patriot të matë. Shqipëri, qështë, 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 të përtëm. Në mes të onë, fakush, mund të jetë, fitarë, në nga dhëmin komëtar, njëra ata, për fatin ti, për fatin të ujë, për fatin ti, fatin e dhëmjes, e kemi këtu, e kemi, bin, shkencëtarit, atletarit, akademikin tonë, fetimin e jumë, urime, ishte kini njërë, dhe që ndërëmi në mendjet të aji, dhe të këmila e ti, dhe kërqëva jonë, talim të e. Ju parës delegionet e shumëta që ka rritur për t'i urruar akademi do përfetim me ju të ashtjetë djore. Legenda rezidencës shqiptare Adem Demaci. I nduari ashtve prejtar akademi peti e kju. Munges prezencës si me fiziket e kju. Lejoni që kërcovarve që uroj festën dërsa petiut jetë të gjatë e të palodur. Profesor doktor Muhammed Piraku, zonja dhe zotrinjë, të nderuar pjesmarës në Akademin Solemne kushtuar 60 vjetorit të lindjes të akademik peti me djutë. Fort i nderuari zotri Feti. Në pamundësi për qeni pranishëm në këtë ngjarje të rëndësishme, lejoni të bëhem pjesa juaj në këtë manifestim
me dëshirat dhe urimet më të përzemërta që ju, Zotri Feti, na jetoni edhe gjatë dhe me punën tuaj të përgjithshme të nderoni vendlindjen, Ilirinë, Kosovën dhe Shqiptarinë. Mbi të gjitha ndihemi nderuar unë, sepse në ju shoh edhe një pjesë të punës time në rini, të ndërgjegjes time në qeqëri. Qofshi të nderuar ju që organizuat këtë përvjetor, paqi shëndet dhe jetë rehaqme Yni Feti. Akademik Muhammed Mufaku, të nderuar miq, ju falenderoj shumë për ftesën tuaj për të marrë pjesë në Akademinë kushtuar 60 vjetorit të orientalistit shqiptar Akademik Feti Mendiu. Pasi i angazhuar tani në një konferencë ndërkombëtare që po mbahet te ne në universitet, iniciativa juaj për një akademi të tillë është për çdo mirënjohje, sepse Akademik Feti Mendiu meriton edhe më shumë, duke marrë parasysh kontributin e tij të madh për më shumë se 30 vjet në orientalistikën ballkanike në përgjithësi dhe në ata shqiptare në gjithësi. Edhe një herë ju falënderoj për ftesën e këtë iniciativë të çuditshme. Ibi Adil nga Zvica, ju përshëndes të gjithë nga lartë. Më vjen shumë keq që pata mundësi të jenë sot në festin tuaj. Por për kësaj lehe dëshiroj të them një tre fjalë. Ne një për një familje, i gjën feti e thratë dhe thrisin nga ka i bërë. Por kjo do të bëtë ka që i matë se kemi besuar. Nga punë në uaj që kemi bërë këtë 60 vjetë, kemi mësuar shumë gjërë. Dhe tani bërojnë 60 vjetë punë të mba. Mi gjatë që kemi një problem, se nuk e dini të thrati, doktor, apo profesor, apo akademik. Por unë kam vendosur edhe në të tjerë të thras, ta ka i vërët. Tani, për të mos marrë, për të mos marrë më shko, do të jetë përmendëm disa nga emra që kam përshëndetur manifestimi. Profesor Dr. Agim Bica, Rivan Sulejmani, Bajru Shahmeri, Sadri Fediu, Gjovalin Shkurtaj, Nejat Ibrahimi dhe Sali dhe Kurtish Beqeti. Tani kam derin të ftoj për fjalë përshëndetse profesor doktor Jorgo Bullo nga Instituti i Gjuhës Tiranë. Mirë dita, ju përshëndes të gjithëve dhe ndjehem i nderuar që më jepet rasti që edhe në emër të Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë të Akademisë Shkencave të Shqipërisë të përshëndes një koleg të nderuar dhe një mik të vjetër, akademikun Feti Mendiu, në 60 vjetorin e lindjes së tij. Kur njeriu mbush 60 vjet dhe kthen kokën prapa dhe shikon se ka lënë një punë të madhe, një vepër të nderuar, sigurisht që ka të drejtën legjitime të ndjehet krenar. Profesor Fetiu e ka këtë të drejtë, sepse ai me punën e tij i ka shërbyer shkencës etnologjike dhe ka nderuar edhe për lindjen e tij kërcor. Profesor Fetiu zgjodhi në jetë një fushë të vështirë të dijes orientalistike. Një fushë e vështirë, por e domosdoshme për ne shqiptarët. E domosdoshme sepse popullit shqiptar prej shekuq ka jetuar këtu në trojet e tij, në kryqëzimin e kulturave, të kulturës lindore dhe të kulturës animore. Dhe duke jetuar në të
frikëzimi ka qenë detyruar ose dhe privilegjuar të marrë këtyre kulturave dhe t'ju japë këtyre kulturave duke ruajtur natyrisht veçorinë e shoqërimit dhe të kulturës së tij rëndësishme. Tradicia e zgjodhjes së profesorëve ju ishte e tillë që mundësi të ndryshojë pikërisht këto procese të marrëdhënieve të kulturave. Dhe nga kontakti i kulturave, asnjëra prej yre as kultura e madhe, as kultura e shpirtur e vogël e një popull të vogël nuk pasi por fitoi. Kështu fituar kultura shqiptare e grisht, këto elemente, këto aspekte i ka dhënë në tutje, në punën e tij, profesorit të tij. Shqiptarët u zhdashur që në shekuj të bëjë një pjekje të vazhdueshme të afruar fjalën e Zotit me popullin e tyre, me gjuhën e tyre. Profesorët e tij ka një mik veçantë, sepse në të përpjekje që bullon është një nga ata që sollin në Shqip fjalën e Kuranit dhe kjo është merit, kjo është vogël. Më lejoni edhe njëherë që ta përshëndes akademikun Fethim Ediu dhe t'i uroj ati jetë të gjatë dhe punë të palonur. Faleminderit. Ta njëftoj zotrin Stelatin Novosteva nga shoqata e burgosërve politik në Kosovë. Besoj që shprej mendimin tuaj që të them se akademik Fethim Ediu ndikoj shumë që kufit në të cilët dere dje vriteshe shqiptarët, kufit me shqiptarëve, sot jenë kufit të cilët bashkoj shqiptarët. Prandej, Fethim Ediu është shembull dhe model që si mund të ndihmohet në qështje kombëtare. Duke pasur parasysh vëllëmtarin patriotike të akademik Fethim Ediut, si antar i Lëvizjes Revolucionare për Bashkinë e Shqiptarëve në vitin 1964, e cila u hiqej nga duajeni i Shqirimit dhe Bashkimit Kombëtar Adem Demaçi, e cila kishte degët e saj në Prishtinë, në Pej, në Mitrovicë, në Gjakov, në Gjilan, në Shkov dhe në Stavon, e cila organizat në nenën e parë të statutit të saj thoshte, citoj, qëllimi i parë dhe i fundit i organizatës sot është shlirimi i tokave shqiptare të aneksuame nga Jugoslavia dhe bashkimi i këtyne viseve me nënën e vetë Shqipninë, përfundimi citatit, e cila organizat pati shtrirje të tërë Kosovën për herë të parë pas luftës së dytë botërore dhe okupimit të Kosovës, i cili natë vit nuk arrestue falë qëndrueshmërisë, stojnë të antarëve të Lëvizjes Revolucionare për Bashkimin e Shqiptarëve dhe njërit për bashkëpunëtorëve të afërm të Sabrinë Vosës. Nuk do kosët dhe nuk do kosoj që pësuan me dhjetë të tjerë duke përduar në buhën e Prishtinës si që ishte shqiptari, atëtari dhe poeti kulturitës i Dëmërisës që vritë në atë vitë për Greqesit. Nuk urua shëndetërinë dhe që të regatoj njëtë që shqiptojnë me vepër të tjera në gjeritorin e njëtës e ti shëqa kërbosë të tjek të Kosovës, duke më kushtetë në statutë të saj, akademik Fethim Ediu e shpallë për të të qatë sot. Prishtinë, 24-10, 2-4, Prishtinë, shëqa kërbosë të Kosovës. Zotri Shpëtim Bozhani, Shoqata e Banorëve dhe të Dëmtuarve Politik. I përshëndes të gjithë pranimit dhe të veçantë i
mikun të kvalitetin e nderuar në suaza barkontare, zotnim të ti me diju, dhe të shiroj që edhe në të ardhme në qiellin e trojeve të Iliridës dhe gjithë Shqipërin, yje të këtile të cilat të të ndrisin qiellin paqit të vrërët dhe të turbullt, qiell në të cilin janë duke shëndritur shumë meteore dhe kometa. Në emër të shoqatës dhe të burgosërve dhe të dëmtuarve politikë shqiptarë në Maqedoni, këti zotni juaj i dëshiroj jetë të gjatë, shëndetë dhe punë të frytshme dhe e përgëzoj që me veprimtarinë e tij të kafmoçshme, ai jo që nderon vetëm komin e vet, jo që nderon kërçovën e vet, po ai nderon edhe madhëron edhe shoqatën e të burgosëve dhe të dëmtuarve politikë shqiptarë, Maqedoni, në Kosovë, Maltezi dhe në Trojë shqiptare, shoqata të cilat fatkeqësisht ende duhet të veprojnë. Shëndet të gjatë, sukses në punë, përgëzime kërçovës, që ditë lindë djemë të këtilë. Falenderit. Zotri Vlado Korunovski, kryetari komunës të Kërçovës. Gospodin Vlado Korunovski, predsedatel në Ushtina Kiqevo. Osobe në qesë si zadovoljstvo mi je da vi pozdravam site prisutni, da vi posakam dobar rabotan den, posebno sakam da vi pozdravam gostite od Albanija, od Kosovo i našite predstavnici od Republikata, na gospodinot akademik mediju mu posakuvam mnogo zdravje, mnogo sreća, uspeh i uspeh po golemi djela da ga odrego život. Pa kam ne dhe kënësin të përshdes gjithë pranishtë dhe të shërisht akademik të mediju, është një ndër dhe kënaqësi e veçantë për të gjithë ne dhe për të gjithë Kërçovë. Të njëftoj zonën Sanje Sadiu, kryetarin e komunës së Osomeres. Nderuar të panishëm, nderin kënaqësi që sot jemi në mes tuaj për të respektuar fytyrën marrante, me gjithashtu jemi gjithë të nderuar që Zotë këti mediu është nga të rëtëra jo, në Neron, është një fitë markante, do të thote e nga provinca, dati një vetë më dhe. Jemi të nëruar, nderuar që Zotë medi, dhe këti mediu, i shiroj e të gja, rëntur, dhe shumë e shumë përkajme të tamen. Falim. Zotri Rufatu Zeni, kryetari komunës së Zajazit. Sot kemi një rast sodjem, kemi organizu një akademi sodjemne për qartë të tronë fetih me dio, që dha një kontribut të rëndësishëm në sferën e shkencës. Zajazi është një vendbanim i vogël, por historikisht nga ky vend kanë gjenë burra të mëdhenj, burra të shkencës, burra që janë marrë me çështjen kombëtare, që edhe në kohët e fundit disa i kemi prezent këtu, siç kemi zotin Fazlive Diuntajin, dhe të tjerët që për arsye subjektive nuk kanë mund të marrin pjesë në këtë turbim. Gjak fetiut i dëshiroj punë të mbarë, shëndet dhe suksese, që edhe në të ardhmen të kyqen dhe të kontribuoj në shkencën, në lëmin me të cilin ai merret. Juve ju falenderoj për pjesëmarrjen, ky është një nderim i veçantë për ne, na keni respektu dhe na keni nderu me pjesëmarrjen tuaj në këtë tubim madhështor. Ju faleminderit. I dashur mik, urim 60 shumë dhe suksese se në tak. Mik, donari radio televizionit Tuzana, mashtroj çështjen e këtij
mos dhe pavarësisht mund të kemi një dëshirë edhe për çova të nisin joj njerëzit e vetë të cilët nderon kohë dhe në përmandë në kontakt. Të rishka të temë dokumentar punuar jashtë zakon në shpajt deshën që të kima një fitin në bakarin me ndërë jashtë punuar mirë në kushtë të dhona në avirisht që për një personalitet të kash të ndërlikuar dhe shumë dimensional si që është akademiku në Fendiu dhe shumë përcime me ndërë në një përfetor tjetër të dhona ata dhe të ndërë një përfetor të jashtë zakon në shumë të falë nësë. Do faci priu mediu të nejmër mitave dhe restave të time të shpërndaj e vrata. Ju përdes të cime, me se nga, azës vogër e e magja e vogër e vogër e, edhe da e zvogën ne pën të nipave, të mendoj të nipave dhe besave, një dhurat gjazit i kimë gjesë për lemne, që të punoj edhe ma të tjerë, edhe një 60 vjetë të tjera, që ta begatoj të punën e vetë në këtë mënyrë. Një dhurat e vogën është për lemne kështu, që me atë makinën e vjetë në të di që bërë zhurë ka herë, edhe në ta kjerë makinë e vjetë, që pas ka pojë shumë zhurë. Edhe profesori pas një bediu do t'i nda një dhurat. Gjithashtu edhe Eftiniu Murat Huseni nga Eftinia Kërçovës do të shpërnda një dhurat. Të nderuar të pranishëm, u përshëndes në emër të muftinisë së bashkisë islame të Kërçovës dhe në emrin tim personal, jam mjaft i kënaqur që të gjendem në mesin tuaj dhe njëkohësisht duhet që për të rësa ndihem vetë krenar, duhet të theksoj se Kërçova gjithmonë në ka dhanë heroj, lidera, ideolog dhe shkencëtar të mëdhenj, kështu që veçanërisht duhet ta theksoj, ta potencoj fshatin Zajaz. Zajazi i ka dhënë emër, ja ka ngrit autoritetin Kërçovës, Zajazi i Mefailave, Zajazi i liderit Ali Ahmetit dhe Zajazi i Akademisë Fetimiut. Dhe për te, jemi krenar që këtë ura dhe të vërtet ja krit nërin Kërçovës, troje shqiptare dhe magjërë dhe rate në emër të optinisë asis i dame Kërçovës a kemi edhe në një dhurat të vojnë për doktorin duke shiruar të ndet jem të gjatë dhe fatë në jetë dhe ma të e për të japi kontribut në shkerës. Patrista Ramadan e të ndajnë në ratë për pashtu. Gëtë sot, pa politik, pa fjallinë, por e të fjallë të duhe. Kur mësin të shkallë të rëndë nga të të shkare, e njështin kështendimën për një se të e njështë me zhatsin e kohë Shqiptar. Vetë shka shkuar në përkëtime këtë liber. Sërën, këj liber, jo shka këtë emri të autori, të lobisit ti, por shka të titullit të mba Kosova Zemra Dana i Lire, këj liber nuk shqitet, këj liber vetëm dhurohet, këj liber shkruan këtu,
është si flamuri kombëtar shqiptar, pra përshkak të titullit, si Kurani, si Bibla shqiptare Skënderbeu. Ky libër i botuar si i pari pas luftës së dytë të Kosovës, me 31 korrik 99, në 7 vëllime bashkë por dendur, në ribotimi do tjetë në 8 vëllime, i dhurohet me latës popull shqiptar, punëtori shkencor, kulturor, akademikut ndosta të vetëm të shkencave arabe Damas, sikurse ishte i madhi akademik, antar akademisë shkencave arabe në Kairo, i ndjeri tani profesor doktor Hasan Kareshi. Gëzuar dhe 60 vite të tjera, falemnerit e ti. Që përshëndes dhe akademik pëtime ju. E tërë që të marë kja. Të nderuar miq dhe dashamir, të çmuar kolegë profesor, të dashur bashkëvendës të mi, sot fjalet janë të pafuqishme për të shpreh mirënjohjen ndaj jush për nderimin që keni bërë. Ania juaj këtu sot e ka bërë kuptim plot këtë akt solemn. Ju falënderoj të gjithëve dhe qofshim me nderin e faqetbardhë. Miq të nderuar, respekti juaj më jep guxim dhe obligim njëkohësisht që jetën time edhe më tej ta vej në shërbim të traditës shkencore në përgjithësi e në veçanti të afirmimit të raj në botën e orientit dhe në botën në kulturën në botën shqiptare. Organizatorët e kësa akademie i përgëzoj dhe uroj që nisma juaj që e keni orë këtë dhe këtu të ndiqet e dhe të tjerën në mbapsirën shqiptare. Vetëm në mënyrë dojë se do t'i letë personaliteteve të historisë e të kulturës kombëtare që gjithës i ndërtojnë këtë ma shumë dhe besoj se ata nuk të pakët. Uroj që të veproni pas kohës Kurani që të nëtëvat i punoj se Zotë të ta shohën në tuaj për të shohën e të njerëzit. Unë me njësë tjaj falërime që i marë kishtu mund shumë që atë prani do të më lejoni që edhe njerë të gjithve e ashkërish si ista mundit e gjatë për me veçarës me frendu edhe njerë të gjithve e falem deshë se i kemë kanë kuptimi në vestimi i falem deshë që më pashe Tani fjallën dhe ta marri blau në të një. Përëndërëj të gjithë gjithë marësi dhe kam parë një lëshim të vore. Për lindjen e këti akademiku duhet të falëndërohen mësuesit nga Shqipëria që mbollën fare në arsimit në këta. Dhe gjithashtu pasrasit e tyre që në endi disa janë gjallë mësuesit si Abedin Zenku, Pasja Qazimi, Hamza në mesin toa me shëndet të mirë edhe shumë të gjithë. Falëndet shumë të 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 dhe përmbyllje këto e mënyrë me të umë të marë fjallën. Të nderuar mysafir, në emën të familjes Mehdiu, në emën të televizionit Tuskana,
ju falenderoj dhe ju përgëzoj që gjetët kohë të gjendeni sot në Kërçovë. Keni nderuar Kërçovën, keni nderuar Akademik Fetiun, me këtë rast të gjithë dhe juftoj, që shtu të përbashkët në një koktel modest, shtu si që është gjagjaj vogël, si thomi ne Fetiun. Në vardim, gjagjaj Fetiun i dëshiroj që edhe 60 vjetë të tjera na kontribuoj dhe të na ndihmoj, jetë të gjatë dhe të ljuntur, me këtë akademi sëmë ne, është ashtë të para i lojt, por të qëroj mos qitë e fundit. Kërçova nuk është vetëm gjatë dhe tju, po ka edhe shumë të tjetë kështu të këtë tju. Presoj dhe të ardhme, kemi rrate dhe të lidhë dhe nësi të festim. Ju falenderoj të gjithë që morë sa ka përduar manifestimi i akademisor të akademi këthe me dhjur dhe të një të përshmit si në shpërnda nga ky manifestimi vrem kanë në një koktej organizuar nga revizioni Ruskana. Dy fjallë të organizimit, zaja Sadik. Po, ishte një manifestim i mirë. Mendoj se meriton të të organizohej për një njëri kaq të madh, kaq me vlerë, një akademik, i cili na nderon të gjithëve. Mendoj se ishte një manifestim i qëllueshëm, me shpresa në Zotin edhe që të kemi një të ardhme të mirë, duke ruajtur historinë tonë. Profesori Fetim Mediu është një emër i njohur për masat kombëtare në shkencën e orientalistikës, po ashtu njihet edhe si një njeri që ka sjell Kur'anin në gjuhën shqipe, që është një vepër shumë e rëndësishme jo vetëm fetare, por edhe për kulturën shqiptare në përgjithësi. Ne menduam se ishim të nderuar që morëm pjesë në këtë manifestim që i dedikohet profesorit të nderuar dhe shpresoj që ai me punën e vet do të arrijë edhe suksese të tjera në të ardhmen. Është një gjë e veçantë dhe është mirë se treva Zajasit është njohur kryesisht si një treve e cila është marrë me një problematik me çështje kombëtare në kuptimin e fushës. Ishte mirë që është ka raste që për të treguar se kjo anë ka dhe njerëz të mendjes, të trurit, kështu që patëm një mirësi që morëm pjesë në këtë manifestim. Autorit dëshirojmë gjithë të mira mjetë dhe zhurt. Falem me rastin e 60 vjetorit profesor Fetim Mehdiut ishte organizuar në mënyrë të mrekullueshme. Profesor Fetiu meriton këtë akademi. Ne që meremi me kulturën islame dhe me civilizimin islam, kemi mësuar mjaft nga profesor Fetim Mehdiu. Edhe njëherë urime televizionit Uskana, kërçovarve që në mundësuan të marim pjesë në një akademi të këtijel dhe solemne. Falemderit, më ndelqosht. Mirë, ishte një manifest në të shtuar, për mund është ta që një surprizë që pan për herë par kërçovë. Është një ndjenjë e madhe të marr pjesë në manifestimin e kolegut, edhe pse në lëndë tjetër të mediut. Dhe si kolegi i tij qiroj edhe punë të mbështeshme në të ardhmen, do të thotë edhe vetë të ardhmen të jetë kështu për shumë si deri tani. Ky manifestim është vetëm një manifestim që nderon Fetim Mehdiut, është edhe një dëshmi
se kërqohet ditë nga njerëz kulturës, njëri tjetri në kushtuar, çështje skontare, çështje sekretare, kushtuar shkjes, kushtuar rijes,